Lideri i opozitës Sali Berisha akuzoi qeverinë se ka instaluar në vend diktaturën e bandave që bazohet në kodin e mafias. Nga dritare e banesës para qindra qytetarëve, Berisha deklaroi se drejtësia e re është vepër e kryekorruptorit më të madh në planet, siç e cilëson ai multimiliarderin George Soros, ndërsa shtoi se Spaku është ndruar në seksion të partisë në pushtet. Altin zamani mashtron shqiptar, amnistojnë krimet më të rënda të këti vendi dhe mburren se kanë mbështetje ndërkombëtare. Thirrja ime për partnerët është, mos më shtesni prokurorët e narkoshtetit, sepse është mbështetje për narkoshtetin. Shqiptarve su duan lakej, që punojnë për të huajt dhe kudha shqiptarve. Berisha denoncoi edhe se si Altin Dumani me urdhër të Ramës nuk zbatoi vendimin e gjykatës për procesin e mbledhjes së të dhënave për kryebashkiakun e zgjedhur të Imarës, Fredi Peleri. Një gjykatës e përgjegjshme ka urdhëruar Dumanin e partisë të hetoj të gjithë procesin e mbledhjes të dhënave për Pelerin, hetimi cili rrëzon nga maja në themel piramidën e mashtrimit të ngritur ndaj tij. Me urdhër të Edi Ramës, Dumani nuk zbaton urdhën e gjykatësit, sillet si bandit, si horë që nuk ka ligjas moral. Për balë kësaj panorame, Berisha apeloi qytetarët të dalin masivisht në protestën e 11 korikut për të përmbysur narko-regjimin. Me 11 korik, shqiptar dhe shqiptare kudo që jeni, në Shqipëri, emigracion, diaspor, të bashkojemi në sheshin Skënderbeu, të na frymëzoj heroi ynë i përjetshëm për të mposhtur pushtuesin e egër që ka emrin Edi Rama, për të mposhtur narkoshtetin dhe nomenklaturën e tij.